Përshëndetje miq. Çfarë është zero? Asgjë? Jo. Zero është sekreti që nuk ta kanë treguar kurrë si ty si mu. Është pika ku mendja ndalon dhe realiteti fillon. Nëse e kupton këtë video, nuk do ta shohësh më jetën njësoj. Ilirët, së gjyshit tanë, para botës, para emrit, para kohës, ilirët flisnin për bëshllëkun e shenjtë. Jo errësirë, jo asgjë, por një heshtje që lind gjithçka. Nga i bëshllëk dolën zanat, orët, fati. Zero nuk ishte mungesë, ishte mitër kozmike. Në kabala quhet ain, asgjë e absolute. Para Zotit krijues ishte vetëm zero. Dhe ja çfarë thon mistikët. Për t'ju afruar Zotit, zhduku. Bëhu zero. Zhveshu nga egoja dhe papritur je gjithçka. Budizmi e shpjegon bukur. Buda nuk foli për zotra, ai foli për zbrasti. Shunjata dhe kujdes. Kjo zbrasti nuk është bosh, është inteligjencë e pastër. Kur mendja shkon në zero, mendime, egoja shkrihet dhe lind nirvana. Shiko rrethin. Pa hyrje, pa dalje, vetëm qenie. Taoizmi. Para ying, para yang, para dualitetit, kinezët flasin për yi, zera pafundme. Pastaj një dridhje, një ndarje. Dhe bum, universi merr frym. Nga asgjë në gjithçka. Në Peru, shamanët nuk e shpjegojnë, ata e përjetojnë. Kur egoja zhduket, ti nuk je më emër, nuk je më histori. Je zero. Dhe në atë zero sheh gjithçka. Vdes si person, rilin si vetë realiteti. Shkenca, sekretet ndaluara. Tani dëgjoj këtë. Shkenca moderne pranon, vakumi nuk është bosh. Nga asgjëja lindin ngrimca çdo çast. Big Bangu, një shpërthim nga zero. Universi është një sekret që doli nga heshtja. Pra, mos u trem kur ndonjëherë ndihesh bosh brenda vetes. Nuk je i humbur. Je një burim. Zero është pika më e fuqishme që ekziston. Aty ku gjithçka fillon, aty ku mund të rindërtosh veten. Nga zero lindi shumë gjëra, lind gjithçka. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer ky video. Shihim në videot e tjera. Ju përshëndes.